nuk ka interes i Kosovës edhe i momentit cilë në cilën gjendet Kosovëa ne më futën dhe më dhënë në zxedhje. Më futën me një debat elektoral ku do të ketën fyrje dhe shpreje të patriotizmit të teprum rrëth temës për cilën folimi edhe në fund unë nuk besoj që ndryshon kolorit i subjekteve politike shumë edhe nesër shkëm në zxedhje nuk ndryshon shumë. Preshu që tash mund kemi ne diska të rejë nga zxedhet e fundit parlamentore, grupimet e mdoja politike, që s'kanë qenë ma erët në zxedhi. Kështu që edhe sonë të cilët me gjatë për nëzisin, dikon për me kërku zxedhje, mund t'i dolin nga bim dhe njese prop në mesin në opozit. Kështu që mbi interesin e të shenit në pushtet, unë pëmenoj që është dëmëdhonën për mbyllja qështjes problematike dëmëdhonën që e kemi me shtetin e, e, e Sërbisë. Uh, unë e uh, përkuptojë Zotit Naserë, dëmë dhënë me emocione, po fletë një fjallorë që shpeshe dhe gjojmë, po uh, fjallori edhe puna është në ndalim të madhë. Këta janë për shtete, kretë, po veprimet nuk janë për shtete. Uh, në faktë, në momentet delikate, shpesherë në histori, njerëzë që kanë pasë gudzim, jenë marën i kanë dojë për para, pavarësish fuqis që e kanë pasur. Koa ta të Po, edhe unë menoj se Zoti Lima është njeri i cili, dëmonë edhe në kalumin e ka dëshmue, se ka edhe guzim edhe dije mu përbalën. Dëmonë, pavarësishtë a jemi subjekti i vogull, apo i madhë politikë. Unë jemë shumë i bindun që njësë ma social-demokrate, një subjekt në rritje e sipër, nuk do të kthejet ko këthyë Zotë Nasirë. Dëmonë, në një lëdëkët të cilën të ashe qonë në qilë, por që është pas ndonë njerë. E u tonë. Unë nuk përdu mu fut në të gjona, sepse nuk ojnë interes as i debatit, as i momentit me me folën për veprimet, sjeljet edhe individuale edhe politike. E, gjithë mbesin onash. E, ju e dini për plasjen që ka pas PDK-ja edhe LDK-ja, për plasjen politike ka në fjallën. Mirë për kërë konë pytje në Kosova, PDK-ja si opozit ka shkue, në ekip ka shku mrapa, sepse e ka desht vendi. Edhe ta shkënë momentet ndryshme. Konë për shtypjen dhe më dhënë që edhe me shku në zxedhje LDK-ja metet në opozit. Sepse janë rëthonat asisoj që këta në momentet saktume kanë të reguë se proceset të rëndësishë suri qëjnë për para. Ju e dini që ka në legislaturën e kalume. Dhe kështu që unë nuk po besoj që LDK-ja mundet duke pas këtë shasje ndaj partive të mazhurantës për momentit mundet njësër me qënë në kryje të mazhëronë, sëse edhe me udhesh një, një proces, bilës pak u pa dikond për i partive që aktualisht jënë mazhëronë.